Konsiderojmë katër mekanizma kryesor të cilët duhet i mbajmë në kontroll që të kemi sukses tek akne. Prodhimin e tepër të yndyrës nga sebocitet, keratinocitet, pra brirëzimin që ndodh ky proces, që lisat e vdekura duhet të bien çdo ditë nga lëkura. Por në një lëkur të yndyrshme dhe akneike, ato kanë tendencë të cilët të lidhen me dhe të bllokojnë gjendrën pilosebace, pra ku gjendra e yndyrës derdhet e qafeqimes dhe ky proces brirëzimi bën që si një qese të fryet të zgjerohet dhe aty kemi edhe bakterin e aknes dhe krijon një terren të favorshëm për të inflamuar. Pra, krijoj dhe inflamacioni dhe të gjitha këto bëjnë që aknea të kaloj nga një ristat në statin tjetër, që do thotë, në fazën e parë ne themi faza e lehtë apo faza komedonike, e cila është kryesisht me pika të bardha dhe pika të zeza, dhe ne rekomandojmë që minimalisht çdo 2 javë të pastrohen, sepse aq është dhe procesi nga 2 javë deri 1 muaj, 3 muaj ato mund të inflamohen. Prandaj, unë e kuptoj që ju mund të mërziteni, por mirë është që çdo 2 javë të pastroni këto pika të bardha dhe pika të zeza. Të përdorni një larës specifik me pH afërsisht të lëkurës dhe një përdorim në fazën e moderuar që është faza papuloze apo pustuloze, të cilët është e nevojshme benzilperoksidi, tretinoina, titrioli, një antibiotik lokal, të cilët nëse kur shkon në fazën pustuloze, ne jemi të detyruar të shtojmë ndoshta një antibiotik, të cilën duhet zgjasë rreth 3 muaj, mund të shtojmë izotretinoin, apo në rastin kur ka probleme hormonale, pra që ne u japim panelin hormonal femrave, dhe ikon ginekologjike mund të kenë të pranishme dhe mikrokista apo sindromin polikistik dhe duhet të ndiqen me kontraceptiv. Dhe jo vetëm, duhet kemi parasysh që aknja zgjat për një kohë të gjatë. Pra, nuk mund të themi që morëm mjekimin 3 muaj dhe aknja u zhduk. Është shumë e rëndësishme të bëjë diferencimi nëse ne kemi dhe një mbivendosje sekondare të një stafilokoku, pra një gram pozitiv apo në negativ, sepse shpesher kemi vendosje sekondare, nëse kemi një seborej, nëse kemi një folikulit, pra nëse kemi sëmundje të tjera bashkëqyrëse që shpesher duhet t'i japim një mjekim tjetër, sepse mund të kemi rikthim të aknes apo mund kemi akne retensioni që ti mund të marrësh mjekimin dhe kjo akne nuk është shëruar. Por sa ko duhet vazhduar mjekimi? Mund të duhet 4 muaj, 6 muaj, një vit ka raste dhe më tepër. 1% pra të aknet adulte, ky trajtim zgjat dhe disa vite. Por përveç mjekimit lokal dhe të përgjithshëm, ne na vit në mendim dhe aparaturat, ne na vin në ndim drita blu, e cila prit bakterinë e aknes, ne na vjen në ndim pulse dhe laser, na vjen në ndim IPL, na vjen në ndim lazeri për të kontrolluar prodhimin e tepër të yndyrës dhe për të ulur sekelet, pra efektet që lë aknja pas shërimit, pasi aknja kur shërohet lë pigmentime, mund të lërë skuqe, pra eritem dhe mund të lërë cikatrice. Dhe këto cikatrice mund të jenë të thellësive të ndryshme, të cila nëse nuk trajtohet aknja në kohë, këto do jenë më të shumta në numër dhe do duan më shumë kohë për të rikuperuar lëkurën dhe për të rregulluar cilësinë e saj, por natyrisht që kanë dhe kosto financiare. Prandaj ne themi gjithmonë, mjekojeni sa më shpejt aknen. Aknja nuk është vetëm thjesht një buçër moshe dhe lëre se do kaloj, aknja do mjekim. Bashpunoni si një skuadër, mjek pacient që ju të merrni rezultatin maksimal. Nëse ju keni një problematikë të tjerë, ju më presim në klinikën Venus. Për problematikën e trajtimit të cikatriceve, unë do ju flas një herë tjetër pasi është një temë shumë e gjerë dhe ka teknika dhe modalitete nga më të ndryshme dhe kombinime të terapive të ndryshme për të arritur rezultatin. Atëherë, ju mirëpres në klinikën dermatologjike Venus.